Atëherë zot Izajmi, në mbështetjen e asaj që tha Besi, do të them që janë të qarta të gjitha direktivat e Bashkimit Evropian se çfarë bëhet për përmbytje. Pra ne nuk kemi informacion për lumin. Janë të qarta. Janë të qarta. Cili është zgjidhja e Vjosës? A kemi informacion ne si shtet? Shiko, se çfarë bën Vjosa? Që ta shkoqis për qytetar. E dim ne si sillet Vjosa? Realisht. A kemi në kontroll në Vjosën? A kemi ne një studim për grupderdhjen e Vjosës? Nëse po, flasim për erozionin, po. Për çfarë shkaq është po flasim për grupderdhjen e Vjosës? Sepse për erozionin e kemi, për ndonjë shkak tjetër që unë nuk po e kuptoj. Jo, ki thotë çfarë studimi ka për Vjosën? Atë Vjosë, të pyesur më para një më ignorancë akoma, domethënë në mënyrë tro çfarë. Ne e dim rrezikun maksimal që na shkakton Vjosa dhe gjithë lumenjt në Shqipëri apo jo. Domethënë, se kemi dëm fare. Dhe po, atë mos e dim ne se ne shkon, ne kemi parë të filmin për mbytyen, si ishte kjo. No, no, ishte tash. Tani domethënë, tani që kemi sepse me do të ishte tronditse. Një sekond, tjetër më fal, disa kemi parë. Vjosa, tu ka komitet të bëjë ekspertizë, mos të bëjmë ekspertizë që njerëzit jenë më të qartë. Ishte tronditse kjo që neve tani jemi tek për shkak të ndryshimeve klimatike ne jemi të ekspozuar ndaj tragjedive. Ne më parë nuk kemi qenë te tragjedive natyrore, por ishte vërtetë. Jo, tragjedit kanë ndodhur, por tani do shpeshtohen dhe do rriten në përmasa. Jemi vendin e ekspozuar. Kjo është shumë e rrezikshme. Po pra kjo është e rrezikshme. Që do të thotë që ne duhet dhe njerëzit duhet tani të bëhen më sensitiv drejt këtyre gjërave sepse deri unë si taksa paguese qeveria ime çfarë plani ka? Keni informacion për këtë po them, ta marrim informacion, ka ndonjë ka informacion të plot çfarë mund të na shkaktojnë këta lumenje? Informacion të plot nuk ka. Për arsye sepse edhe vetë Bashkimi Evropian është duke i krijuar këto planet e menaxhimit nga përmbytjet. Edhe Parlamenti Evropian ka votuar që brenda vitit 2015 shtetet anëtare të vendit Parlamenti Evropian rizikohet. O Klod. Jo, jo, po planet e menaxhimit nga përmbytjet. O Parlamenti Evropian tash po bën mocion të na ndërpresin ne të vazhdojmë procedurën me arsimin. Çfarë duhet të bëjë? Ti shikoj këtu qeveria shqiptare. A ka një plan qeveria shqiptare për menaxhimin e këtyre situatave katastrofale që mund të vinë në Shqipëri, siç parashikon raporti prestigjos? A ka një plan qeveria shqiptare se si do t'i kontrolloj një buxhet të mirë, më të mirë se buxheti për PR-s, fryrjet e Vjosës, financimi i fatkeqësive natyrore bëhet nga Brukseli, po ta dish. Në qoftë se nuk e ka historinë pritje të atyre, po e bëri ai mirë ose bëri financimet duke qenë më afërt të gjitha. Nuk e kemi një plan. Drejtojnë dhe monitorojnë dhe mos ndoj fare japi financim se është në krizë. Çfarë do bëjmë ne, do rrim? Jo, nuk tha njëri këtë do të shtet. Brukseli thot unë si vjet nuk kam para, thot ai për dëm para për studime të krizave potenciale në vende që janë asantare. Sokol, nuk mund ne nuk mund të themi këto gjëra këtu në këtë panel. Por ne këtu në këtë panel nuk themi çdo gjë se s'mund ta themi këtu në këtë panel. Ne mund të themi që Brukseli mbas se s'na jep, se nuk themi mbas. Ne po themi jemi të ekspozuar se çfarë mund të përfitojmë. Dhe çfarë mund të marrim për këtë? E kuptoj që nuk duhet të përfitojmë nga fatkeqësitë dhe nuk duhet të shikojmë si mundësi përfitimi. Fatkeqësitë duhet të shikojmë si diçka që na qëndron mbi kokë dhe nesër mund marrin jetë njerëzit sot nuk morën. Dhe është nuk është për merit të ndonjë shtabi ose është për merit instinkti të vetë shpëtimit. Ne kemi dëmën e njerëz, nuk kemi dhimbje. Po pra po, por nuk është se kjo është kryesore. Kjo nuk ka pastaj të tjera gjëra të zgjidhen. O zotëri, kjo është rastësi. E di që është kryesore, po kjo është rastësi. Jo, nuk është rastësi. Po nëse do ndodhte që do të shkojë në shtab, dinë ju ta mbani fare dhe nuk kemi dhe njëri ta mbaj përgjegjësi nga qeveria. Nëse ndodh një fatkeqësi tonë, është fatkeqësi natyrore. Nëse s'ndodh as një fatkeqësi, ishte merita jon që nuk ndodhi asgjë. Tani merita juaj ose është dhe për fatkeqësitë dhe për fitore ose nuk është prasë. Përgjegjësia ta ndajmë. Pse flet sokol? Ne na ka ndodhur në veri, na ndodhi në veri, a kishte përmbytje dhe kishte a kishte dëmën e njerëz. Pse flasim? Pse flasim? Kishim fatkeqësi të tjera. Tani kush marr përgjegjësi? Përgjegjësia është si kush marr përgjegjësi natyrore nuk përcaktohen në fatkeqësi. Atëherë ta lëmë që edhe shpëtimi i njeriu nga rreziku në rast e një fatkeqësi natyrore është gjithashtu është natyrore, është instinkt natyror. Jo, nuk tham, ne thomi, Që do ta merrni ju meritën kur ne këtu dëgjojmë qytetarët thonë, i kam marrë se është komplet qytetarët janë në dorë të zgjidhjes personale që japin, i marrin ata të afërmit e vet, i çojnë tek prindrit tek kushërinë dhe ku ta diun se çfarë, nuk ka një qendër të madhe. Kemi ne një qendër evakuimi të madhe diku në nga këto qytetet? Që është shkollati bashkëpunëtarë për emergjencat civile, po ke fokushimin që Japonia është vendi një numër 1 në botë për menaxhimin e emergjencave civile, jep trajnon gjithë botën. Ju sapo na thanë që kushim. Ne parashikuam do ndodhte kjo. Ne kemi central bërthamore. Më fal. Ne kemi parashikuar që do ndodhte kjo. Ne kemi rrezikun më të lartë që do përmbytemi etj etj dhe ne nuk kemi një streh të madhe në Vlora, në Fierë ku ta diun, që këta njerëz që ikin mos shkojnë derë më derë te komshinjt
si një fatkeqësi shëtitse, të mblidhen atje, të kenë një shtratë ngrohtë, kenë një vakt ngrohtë nga shteti. Ne çfarë punë bëjmë ne atë? Çfarë punë bën shteti jon? Ti thjesht ri parashikon motin dhe ata do ndodhin fatkeqësi, ka një shtab aty rri në këmbë. Janë zhbllokuar akset rrugore dhe kaq, kjo është. Janë zhbllokuar akset rrugore dhe rrugët e brendshme. E tha kryetari i komunës se rrugët janë të kalueshme. Ja kanë kulluar vet, besoj, apo i ka hapur shtabi, është futur si shtab. Vetë kullojnë, se kështu do të kullojnë, me duar do të kullojnë, vet kullojnë ato. Ka ulur, është ulur ngarcia ujë. Po që mos marrë merita edhe për këtë, se edhe kjo është bukuri natyrore. Duket se me duket se po rruga ishte bisedoi. Ishte kalueshme se kalova unë sot, po ishte. Kishte ujë. Kush e ka lundruar, mund të kalojë. Vetë ka kulluar. Rrugët e brendshme. Unë nuk thon se kullojnë. E kullojnë natyra. Natyra e kullojnë. Jo, nuk e kullojnë natyra, e kullojnë, kanojnë ato prejnë dhe ato gjithë. Novosel, në Darzes kishte probleme ende, kishte pjesë që nuk mund të shkoje dhe në fund. Kurse Novosel që hapur totalisht. Zona që nuk kullojnë natyra. Ne kishim informacionin nga kretari komunës, ta rrugët janë kalushme. Novosel po, në Darzes jo. Në Darzes është problematik, në Darzes është ngritur shumë, është drejta ajo, dhe hidrovori biles kishim rrezikshmëri të i futin e panelin elektrik. Në mundësoni lidhjen me kretarin e komunës Frakull, me mundësoni lidhjen të marim informacion. Problemi është që ne përsa kohë do vazhdojmë që besi tha që ne s'kemi strategjit madhe, dim situatën ku jemi edhe jo e tjerë, unë do shkojnë qikë më tej se sa strategjia e parashikimit ose të përbalimit të fatkesive, ne përsa kohë dim që jemi këshu me kokë në torbë, po themi dhe shimë, anështë, jemi më të rezikuarit në rajon. Dhe vazhdojmë prapë me të njëtin model, shoqëror, ekonomik, social, politik, i cili ne dim që do na çoj në këtë katastrofë, ne do vazhdojmë të kemi katastrofa. Ne do mbidhemi vit për vit këtu, ne ose njerëz tjerë, do bëjmë prapë do habiten nga situata, si erdhëm ne këtu, si vjet spati të vdekur, jo po pati herën e kaluar, ne jemi në këmbë, po ndjekim hapasapi, inspektuam situatën, çdo gjë është gati, jemi të gatshëm, po ndodhi gjë prapë do jemi atje. Dhe kjo të jetë gjithë jeta jonë deri në fund. Ose hajde të marrim gjejmë një mënyrë se si të mos jetë më i prirur ai fshatari i vogël atje, që ta ndërtojë ekonominë e tij atje, po të ketë një mundësi punësimi, do kërkoj kjo thyerje të rregullave të sistemit ekonomisë së tregut, le ta kërkoj, ne jemi i vend specifik, jemi të rrezikuar në mënyrë specifike, atëherë gjejmë zgjidhje specifike, mos trembemi fare. Kaq shumë më duket se po i bëjmë ca gjëra, keni shumë të drejtë i thoni këto gjëra, po mos të eksagjerojmë gjërat se njerëzit po na dëgjojnë edhe njerëzit edhe frikën njerëzit nga ato që po themi neve sot, se do të po themi ai gjejmë zgjidhje që njerëzit do bëjnë një gjë jashtëzakonshme. Unë po të them një gjë tani, një minutë. Nëse prurjet do jenë më të mëdha se kapacitetet kulluese, unë do them mund të ndodhin prapë këto gjëra. Nuk është ndonjë kështu, por megjithatë, rëndësi ka që kjo nuk do zgjasë më shumë se 3-4 ditë. Kapacitetet kulluese ne nuk mund t'i zmadhojmë dot. E prandaj. Dhe kur shtetet janë më të mëdha, rakitik që kemi ne, sepse ky është modeli ekonomik që kemi ndërtuar ne. Shteti të jetë i dobët, mos ketë takat të zgjeroj kapacitetet kulluese, sepse duhet të jetë privati i fortë. Shteti paratë taksave i do t'i mbledhë, do t'ja japi privatit. Prandaj s'do ketë para kur shteti të zgjeroj ato kapacitetet kulluese. Okay. Prandaj themi, o të ndryshojmë modelin, sepse shteti të jetë i fortë, ose paratë mbledhë nga taksat. Me shumë i jep fermer se sa i ja po të thom unë. Pralla me mbret. Po të thom unë, se fermeri shqiptar nuk paguan as ujë privatdite, subvencionohet nga shteti dhe nuk asnjë lloj takse nuk paguan. Realisht dardhët e fermerit tonë janë më të larta se ato të Francës. Merr taksat e fermerit dhe ja jep biznesmenit. Po nuk fillet ashtu. Realisht sot besi ne vërtet e zbulojmë Shqipërinë vetëm kur vim në pushtet, disa prej nesh këtu. Ore po thom është fakt që jemi lindim i fetus para se. Ore fakt që nuk është se thom. Ne tutje. Zgjidhja është shtet i fortë. Dhe shtet, fermeri jo thekje, fermeri paguan taksave dhe un po them nuk paguan taksa. Asnjë lloj takse. Fermeri ku blen karburant paguan taksë. Fermeri ku ndes drita paguan taksë. Ku blen ujë të pishëm paguan taksë. Çdo gjë që konsumojmë ne ka taksën brenda. Dhe fermeri konsumon siç konsumojmë ne. Që të gjithë. Tani flasim. Pa përjashtim. Kështu që ose ne do ndërtojmë dhe i mbaj ato taksa shkojnë në buxhetin e shtetit. Nëse shteti këto taksa që merr pak nga njëri, pak nga tjetri, shumë nga njëri, shumë nga tjetri, do t'i marrë dhe t'ia çojë privatve, atëherë nuk do ketë takat shteti që të zgjeroj kapacitetet kulluese të shpëtohet na shpëtojë. Lidhemi në telefon pastaj zotin Zajmi, që do të dëgjojmë mirë zotin Servanaku, kryetari i komunës Frakull. Alo. Urdhoni. Më mbrëmas. Si është situata? Alo. Më dëgjon? Jo dëgjoj, jo dëgjoj mirë. Më mbrëmas. Më mbrëmas zoti Servanaku, si është situata? Dhe ju uroj për qëroni dhe për një një që të nga jetë sa më shpesh për komunën. Nuk e dëgjova. Bën mirë që ti meni sa më shpesh komunat. Po pra po, ja, erdi rasti. Tani, si e situata? Po e dëgjoj emisionin e vëmendje. Po, qëfar keni për të thënë? Po,
Me zotë ministri një e mirë atia i dhe më njefë. Dhe duhet të thotë sa gjera më shumë për lumin Vjos. Vjosa, kur bërë rëshimin e saj, më përpara në bitë komunë Fraku. Pasaj, filon e Vosela dhe komuna Levan. Dhe në komunë Fraku janë përmbytur 1.000 hektar toka. Plus tyre 55 të registrora të gjitha, sepse unë kam rritur disa grupe pune, 55 shtëpi të përmbytura, disa krerë bakti të imta, dhe më kryesoria është që janë përmbytur të gjitha serat që janë i shtatë i dimirë se qarë janë se kalonë për ditë kjive dhe salam. 35 hektar sera lureshtryve, që bëjt të pakën 1.300.400.000.000 lekë. Të tëra këto të nëtuar me kredin nga fermerët e komunë Spraku. Sa për lumi Vjos, që të shëroj që mu të gjohë me vëmëndje dhe kam kërë një respekt për panelit tuaj, lumi Vjos nuk pyet kur del asë për shtetin, asë për perdin, kur del. Unë e njohë që ka të tarë komunë, në asë komunë. Dhe e njohë lumin me fermerë që jam dhe akërëdomë si puna e Jani Babit kisha dy. Gjive ka faj shteti se nuk pëtë për shteti në lumi Vjos. Por një gjerë është, shteti ka faj për kanalizimet në përkofuna që jakësyrë në këneta. Dhe gjitha tokat bujshore që nga kohë e Enver Hoxhës janë këthyrë këneta. Ju vet keni tentuar ndonjëherë me qeverit për katë, se sa vite keni që jeni kretar komunë aty? 15 vjetë. 15 vjetë. Në 15 vjetë, sa herë është ndryrë të kanalizime? Sa herë është punuar? Kanalizime, kretari komunë, Fraku e Timira i zëtë ministri, të gjitha, total. Qaka komunë a Fraku është bërë bonifikimi 3 herë. Herën e fundë e ka bërë vjetë. Total komunë me kolektorë të parë, të dytë, të tretë, me kanale kulusë të parë, të dytë, të tretë. E di mirë zëtë vinë si kushe ka fajnë. Kushe ka fajnë, zoti, apo e kanë institucionet për të gjëndje? E ka përëndia, nuk e kanë qëllë atinë. Përëndia? Ka që për komuna me një skavatorë. Ka që për komuna me krapune. Me krapune, sot i për një punojë, së përë me lopatë, për një kanale, ku i të sot. Por një gjërë, shteti regulatorë në të mesë. Dhe kur del lumi Vjos, zëtë ministri duhet i thotë këto, janë disa kolektorë që e parandalojnë vëshimin e lumit. Për shemë në komunë Fraku, në Levan, është kanali Deka Martin që shuhet. Ka 20 vjetë i papastruar. Është kanali Vjos Levan Fjerë, që është 50 km. Se nuk pastruar këto? Më falë, po të hapet posta, e kanalit Vjos Levan Fjerë, nuk përbyt, nuk dëndodhi shumë përmbytje. Alistair Campbellin. Pse nuk pastrojë këto, zotit Cervanaku? Kusë të tipë, ato i ka posta dhe kullimit, është janë kanalit, janë për vatitje që bëjnë vatitje fermerë të toka bujshore. Dhe janë shumë, janë posojë sa gjusë ma lumit Vjos, to kanale. Një problem tjetër, që është shumë i matë dhe i fermerëve që gjatë i kush i lajbroj kretate e fshatrave, sepse pushteti vendosë... Kur ju erdi informacioni juve që do kishte përmbytje në zonën tuaj? Ka edhe 4 ditë para që të bëshi përmbytje të tekur. Kush ju njoftoj? Tekur muna prefekti Qarku. Dhe pasaj si proceduat? Dhe pasaj është një punoj që jemi zgjeta në me Maligaj. Po, a i njoftoj? Po, a i nga ka njoftuar. Pasaj, banorët si ju përgjigjën thirje suaj për të larguar? Në fshatin s'ka shishë përmbytet, i ka lembruar në shtëpi një punojës i komunës dhe kryetari fshatin, shtëpi më shtëpi. Po, si reaguan banorët, u larguan, morën masa? Po, si që i larguan ata të shumë, do shtë ndohë katastrofa tje. Por hoqin o ato, kuptohet që traktari poshtë ka fshatë kesin e mjelit, grurin, lopën, Delen, i hoqët, patë muzit e hiqtin. Po shtëpit janë përmbytur, katët e parë shtëpit janë përmbytur. Po tjetë me ma që patë i hoqët, disa dhe i kanë zërë janë përmbytur. Êshtë bërë bilanci i humbjeve? Po, është bërë bilanci, e kemi bërë sot total bilanci, kemi lidu tre grupe punë e kemi bërë në komunë Fraku. Se në komunat në Levan, edhe e se pa mundu të hyvet. Ju ka ndodhë ndë njëherë në këto përmasa? Në 2005, po? Ka ndodhë, po jo kjo përmasa.
Prindet që ka ndodhur në 1972 që kjo përmban. A sa kohë në 2005-ën u dëmshpërblyet për dëmin që pësuat? Mos të flasim tani për dëmshpërblime se nuk bëhet fjalë fare për dëmshpërblime tash. Kto po them unë. Shteti rregullator do ty në mes për dëmshpërblime. Falni. Si s'bëhet fjalë për dëmshpërblimet? Asi dëmshpërblim, vetëm gënjeshtra mashtrime, çfarë s'bëhet fjalë fare. Gjithmonë shteti gënjesh më shumë nga perëndia. Shteti gënjen më shumë se perëndia. Jo, perëndia thonë që nuk gënjen. Atëherë zoti Babi, i eksagjerove pak zoti kryetar ato gjërat, megjithatë Bashkëpunimi Mendis Komunës Frakull, Ministrisë Bujqësisë edhe Bordit e Kullimit Fierit ka qenë shumë prefekte. Pse thoni që ja një minutë. Tani të lutem se kam një çik personale me zotin kryetar se vetë fjalë 2005-ën janë Babi. Një minutë. Në 2005-ën Në të shumë personal për me. Jo, ma jo. Në 2005-ën problemi nuk ishte se u përmbitet dhe patet dëme. Në 2005-ën ndodhi kjo fatkeqësi, por nuk ishte në këto... Nuk ishte në këto përmasa. Dhe me gjitha te, sot një po ndodhi. Ne më thomi, ti folje për një kanal baditës, që është Eovios Levan Fier, që nuk është pastruar. Besoj, nuk ka ndikuar ajo në përmbitjen e kësaj pune, se nuk është kanal Kullus, po është kanal Vatitës. Dhe me gjitha të në kjo se kalion dhe prapë pujë në kanalin Vatitës, diku do shkarkojë të hidrovori më tanë për të shkarkojë në detë. E njëta gjë, e njëta situatë do ishte. Unë do thosha që këto prurje është ajo që thejë që Vjosa kur frijet ose kur del jashtë kondicioneve të saj, pësojmë të fatkesi që kemë pësuar sot. Ok, në regu. Zotiani, në Vjosa ka ndodhë një fenomen e tilë, që meret material zhavori çdo vit. Me qofë se mos i që material zhavori çdo vit... Atë që thamë, ndërtime dhe marja e rëpër e panjerë. Zoti Viktor, ku që i lejon ta që e marrin atë materialin? Ata janë të licensuar nga Ministria Mjedisit. Nga ty besha ku ke qenë Ministria Mjedisit. Dhe s'kam qenë të Ministria Mjedisit. Ja të licensuar, ne nuk da të përgjën e ti mjeti, kërëta të komatë i përgjën i fare. Ka qenë të ekonomisë, jo të Ministria Mjedisit. Je i keq informuar. Mi në regull, ju falenderoj, zoti Cervanaku, falimderit për informacionin, shpresoj që situata të bëhet më e mirë në ditët në vazhdim. Po. Falë, desha të shpjegoj një fakt teknik. Në ekspansionin më të madhë të pjesës së përmbytjes, në pikun e saj, përmbytjet lumore mbrohen vetëm nga originaturat. Për çfarë po flasim këtu, njerëzit teknikë kuptojnë që kanalet ujitse dhe kulluse nuk kanë të bëjnë fare me këtë punë. Si të jenë pastruar, si të mos jenë pastruar. Biles mund të them një fakt. Në momenti këto kanale janë të hapura, këto luajnë dhe rolin reverse. Në momentin e parë, këto japin një moment më të madhë të ekspansionit të prurjeve, pra bën një rastësi më të madhë të shpërndarjes në momentin e parë të përmbytjes, por dhe përjetoj në momentin e dytë këto e shkarkojnë më shpejt pjesën e zonës të gjemë. Pra, në momentin e parë, këto mund të lejojnë që një ekspansion më të fuqishëm edhe më të shpejt. Për arsye sepse këto nuk infiltrojnë, e kalojnë ujin me një shpejtësi më të madhe, kryojnë rrume të fuqishme të cilat mund godasin shpit që kanë afër, pra janë shumë të rezikre. Pra, në rasin e përmbytjes lumore, vetë marginatura është ajo që mbron nga përmbytja dhe o kanalet. Pra, si t'jen kanalet të pastruar ose jo, ato janë të logaritura të shkarkojnë vetëm prurjet nga shiu që bje në teritorin jashtë arginaturës. Dhe prandaj hidrovori është logaritur me reshjet maksimale që bje në atë zonë. Si zgjidhet kjo? Ju sa për në dhatë një informacion që si pas studimit neve jemi bërë realisht një vënd potencial për që të nëndodhin fatkesi natyrore të këti loj, cilat është zgjidhja? Dhe qëfar plani duhet hartuar për të minimizuar në maksimum? Atere, mbi të gjitha kërkohet investime dhe kjo është e sigur. Investime ku? Në zonat që janë më të rezikuara. Dhe në çfarë forme? Edhe në vetë direktivat e Bashkimit Evropian që ne do aderojmë, do bashkojmë së shpejti, jemi detyruar që do bëjmë planet parësore mbi zonat e rezikuara nga përmbytjet. Pra, pikë së pari, të evidentojnë të gjitha zonat potencialisht rezikuara në përmbytjet aktuale, po dhe në ato që mund krijohen në ndryshimet klimatike, të flasim për 50 vitet e ardhshme. Pasi këto zonat jenë identifikuar, të meren masa duke u bërë hartat e rezikut për planet e përmbytje. Sa ko do të evidentohet zonat? Pra, Bashkimit Evropian, masat që duhen marrë, duhen theluar, duhen shtretet e lumeve të vjezojnë, të drejtojnë, të thelojnë,
për shembull Vjosa në kriterin e saj duhet bërë ndërhirje. Marim Vjosën që thamë. Nuk është problemi hartave. Ne thot flasim sot për sot. A kjo është shpjegon hartë shumë pas se hartat janë hartë. Pas presidentit. Në mënyrë burokratike kjo është një hartë të rëndë tjetër gjë. Ne flasim sot që të krijosh ndarje në kategori në 3 ose 4 kategori dhe jo se nuk lejohet veprimtaria ndërtuese apo prodhuese apo ekonomike në tilla zona, por kategorizohet sipas rëndësisë që ty mund të rrezikohet jeta apo mund të rrezikohet prodhimi, specifikohet dhe ty të jepet mundësia, për shembull si një investitor, nëse ti do të investosh në një zonë të kategorisë së parë të përmbytjes, pra në një zonë që lumi është e sigurt që atë mund ta godas me një probabilitet të caktuar, atëherë ky shteti vetja gjë që mund detyroj është që të paktën të bësh një sigurim. Prandaj pas krijimit të hartave të rrezikut, koncepti tjetër që detyron Bashkimi Evropian është në zonat të tilla nuk mund të lejohet veprimtaria nëse ti nuk e siguruar ekonominë që ndërton. Pra, po një kompani nuk mund të siguroj ty pa ditur se kundrejt çfarë probabiliteti rreziku jeti duke ndërtuar aktivitetin tënd. Prandaj është janë shumë të rëndësishme krijimi këtyre. Dhe hapi tjetër është, do lejohet apo nuk do lejohet në zonat të caktuara veprimtari të ndërtimit urban apo jo, edhe kjo pasaj kategorizohet duke u mbrojtur zona, duke forcuar gjineturat me siguri të caktuara që mund të lejoj edhe një ekspansion urban atë zonë. Më falë që ta bëjmë që bisedën më konkrete për njerëzit. Pse nuk bëhet kjo? Jemi në funda, këtë do kjo. Shpresojmë kjo tha për presin. Sa para kërkojnë këto studime? Sa para? Jo, realisht, bërja e studime nuk kërkon shumë. Momentalisht janë krijuar këto për rastin e Shkodrës, edhe kemi një rast të mirë, pas për mbytjes 2010-ës, u krijuar hartë dhe rreziku. Duhet ta mbyllim.